Sot kemi me përgadit ravani. Përshëndetje dhe mirë se veni në këtë video ku do të përgatisim një ravani të shijshme të shumë të butë. Për ta bërë këtë recetë do të përdorim disa përbërës të thjeshtë që mund t'i kemi gjithmonë në shtëpi. Për të filluar do të na duhen 6 vezë. Së pari do t'i ndajmë të kuqet e vezëve nga të bardhat dhe do t'i vendosim në 2 enë të ndryshme. Pastaj të kuqet e vezës do t'i përziejmë me sheqer dhe do t'i tundim me mikser derisa të krijohet shkum e bardhë. Kuqet e vezës do të duken kështu, do të vazhdojmë t'i tundim edhe të bardhat e vezës. Të bardhat e vezës do vazhdojmë t'i tundim me mikser derisa të krijohet një shkum e fortë, e cila edhe kur ta kthejmë enden përmbys nuk bjen poshtë. Kur të duken të bardhat kështu si në video, do të thotë që i kemi tundur mjaftueshëm dhe janë gati për t'u përdorur. Në anën ku i kemi tundur të bardhat e vezës, gradualisht e shtojmë masën me të kuqet e vezës dhe me sheqer, e pastaj vazhdojmë ta përziejmë me një shpatull kuzhine me kujdes të shtuar që vezat mos të na bien. Kur masa të duket kështu, vazhdojmë t'i shtojmë edhe 2 përbërësit e fundit. Fillimisht do t'i shtojmë mielin, pastaj tek mielli do të shtojmë edhe pluhurin për pjekje dhe pak nga pak do t'i shtojmë tek vezat. Do t'i përziejmë me kujdes të shtuar. Pastaj do t'i vendosim në një tepsi të cilën paraprakisht e kam lyer me gjalp. Masa e tepsisë është 30 cm. Pasi e kemi vendosur në tepsi brumen, do t'a kalojmë në furrën e parangrohur në 160 gradë dhe do të vazhdojmë ta pjekim për 25 deri në 30 minuta, mirëpo duke e kontrolluar vazhdimisht, pasi që secili shporet mund të pjek në mënyrë të ndryshme. Kur ravania të jetë thuajse gati, në minutat e fundit fillojmë ta përgatisim edhe shërbetin. Për shërbetin e kësaj ravanie na duhen 3 gota me sheqer dhe 4 gota me ujë. Gotat që i kam përdor janë nga 200 ml. I përziej mirë derisa sheqeri të tretët, pastaj për aromë dhe shije më të mirë i kam shtuar portokall. Në vend të portokallit mundeni me shtu limon ose ndonjë aromë tjetër që juve ju pëlqen. Kur ravania të jetë pjekur, e ndajmë në këtë mënyrë e pastaj i shtojmë shërbetin. Çka është shumë e rëndësishme dhe nuk duhet harruar si hap, është që ravania duhet të jetë e ftohur komplet, kurse shërbeti duhet të jetë i ngrohtë. Kur të shtojmë shërbetin tek ravania, e lëm të pushojë disa orë në mënyrë që ta marrë gjithë shijen e shërbetit dhe të bëhet më e butë dhe më e shijshme. Pas kësaj, ravania është gati për të shërbyer. Për ta kompletuar shijen perfekte të kësaj ravanie, e shoqërojmë me një kafe ose një çaj. Ju bëf mirë nëse e përgatisni dhe jam e sigurt që do të ju pëlqejë shumë. Deri në recetën e radhës, ju dëshiroj shumë shëndet dhe gjithat mirat.